Kontrollet për zbatimin e standardeve mjedisore nga subjektet minerare në qarkun e Korçës kanë përfunduar dhe të gjitha subjektet që operojnë kanë dorëzuar në kohë dokumentacionin. Data 31 janar ka qenë afati përfundimtar i dorëzimit të lejeve mjedisore pranë Inspektoratit Shtetëror të Mjedisit, Pyjeve dhe Ujrave në Korçë. Kryeinspektori Erjon Hymeri thos se grupi punës në teren ka ushtruar kontroll në 17 subjekte, pasi nga lista e dërguar prej ministrisë, 15 prej tyre nuk e ushtrojnë këtë aktivitet. Bazuar në urdhrin e ministrit numër 10 datë 11 janar 2018 për kontrollin e zbatimit të kërkesave për respektimin e standardeve mjedisore dhe lejes minerale nga subjektet e shfrytëzimit mineral, rezulton që në 32 subjekte që kanë qenë në listën e dërguar nga ministria, vetëm një subjekt ishte karrierë minerale për nxjerrjen e qymyrgurit dhe 5 subjekte nuk ishin në listën e dërguar nga ministria, të cilat u verifikuan. Në listë 15 subjekte nuk ushtrojnë në aktivitet privat, nga cilat 10 subjekte nuk e kanë ushtruar asnjëherë aktivitetin pavarësisht se ato kanë paraqitur lejë mjedisore. Dhe 5 subjekte kanë kohë që nuk e ushtrojnë aktivitetin. Hymeri bën me dije se ditën e djeshme, Inspektorati Qendror ka nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me homologët francez të inspektimit dhe së shpejti një inspektor francez do të dërgohet në çdo inspektorat rajonal për të asistuar në kontrollet të ndryshme që kryen prej tyre. Risi do të jetë që inspektimet në vijim do të kryen online.